Situata e rendit dhe eqetësisë publike është shumë e qëndrueshme në Shqipëri. Kjo bazohet në faktet dhe statistikat që thash dhe do të them sa më sipër. Nuk jam i kënaqur për rezultatet deri tanishme të policisë shtetit, por policia e shtetit është në krye të detyrës dhe do të vazhdoj të lartësoj këtë mision në ditët në vijim. Nuk ka lidhje me mjegullën dhe paragjykimet të cilat janë ngritur për pak para minutave për gjendjen e rendit në vend. Unë ju siguroj që kam gjetur një polici të konsoliduar profesionale, e cila më inkurajon dit për dit të bëj detyrën e ministrit brëndshëm. Shqipëria edhe këtë vit vion me trendin rritës të numrit të turistëve. Shifra 10 milion turistëve është e i kaluar në sloganin Safe Stay in Albania. Për të dytin vit radhazi, kemi patur një sezon me zero ngjarje kriminale me pushues të huaj. Numri automjeteve që kanë hyrë dhe kanë dalë nga Shqipëria kaloi shifrën 7 milion dhe më saktësisht 7.2 milion, ndërsa numri i jetëve të humbura në aksidentet është ulur me 17% ose thënë ndryshe 21 jetë të shpëtuara më shumë se viti kaluar. Është e vërtet që në muajin gusht të këtij viti pati një rritje të veprës penale vrasje krahasuar me muajt e tjerë. Por në analizën e treguesve të 8 mujorit mbi statistikat e ngjarjeve kriminale dhe vrasjeve, duhet ju konfirmoj se jemi pothuajse në të njëjtat parametra sigurie me vitin e kaluar, që ka shënuar numrin më të ulët të vrasjeve në 3 dekadat e fundit. Përgjatë periudhës korrik, gusht 2024, kanë ndodhur gjithsej 12 vrasje, nga të cilat janë zbuluar 10 prej tyre. Ndërkohë gjatë periudhës janë parandaluar 12 tentativa vrasje. Kjo është një numër i cili tregon dhe njëherë reagimin e mirë të policisë shtetit për të parandaluar ngjarjet kriminale. Në lidhje me sistemin Sky EncroCheck dhe aparateve të komunikimit të cilët janë sekuestruar në një operacion të tre vendeve Belgjik, Holland dhe Francë, dëshiroj t'ju theksoj se punonjësit e policisë së shtetit kanë deklaruar me vullnetin e tyre nëse i kanë përdorur apo jo aplikacione të tilla. Pra ne si ministri dhe unë si ministër shpreh vullnetin dhe qëndrimin tim për këto platforma të përdorura nga elementet kriminal dhe organizatat kriminale. Ky është edhe vullneti im deri në fund, si për çdo të implikuar tjetër, kudo qoftë ai, por edhe ndonjë punonjës policie që i kanë përdorur këto platforma, të gjithë do të përballen me masat dhe me ligjin që është sot në fuqi. Për sa i përket kompensimit financiar të punonjësve të policisë në raport me orët e shërbimit të kryera përgjatë sezonit veror dhe kuotën e tyre të veshmbathjes, ministri i Brendshëm Tauland Balla ka hartuar një udhëzim. Në zbatim të këtij udhëzimi, drejtori i përgjithshëm i policisë, ju lutem të nderuar koleg, ka përcaktuar rregullat që do ndiqen për kompensimin financiar. Aktualisht, qeveria shqiptare ka miratuar 1.3 miliard aktin normativ i cili ka bërë të mundur pagesën e orëve të punës dhe veshmbathjes për çdo punonjës policisë që nga java që ka kaluar.